Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Nën Tereza është një nga gratë që kanë pasur më shumë dikim në botë. Nuk ka rëndësi nga cili shtet mund të jesh, por nëse dëgjon emrin e Nën Terezës, sigurisht ti e di për kë bëhet fjalë. Jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë shumë njerëz të fuqishëm në politikë dhe biznes, në zyra mbajnë foton e shenjtores shqiptare Nën Tereza. Ne krenohemi me Nën Terezën, por është interesant që të mësojmë edhe disa ngjarje që kanë ndodhur dhe detaje që nuk i dim për Nën Terezën. Regjizori italian me origjinë nga Kosova, John Koldrekaj, i cili ka mbërritur në Itali në vitet 70 kur ishte vetëm 16 vjeç, ruan ende të freskta kujtimet me Nën Terezën dhe gjuhën shqipe. Ai ka pasur miqësi personale me Nën Terezën. Shenjtoren ai e ka shoqëruar kur erdhi për herë të parë në Shqipëri në gusht të vitit 1989. Koldrekaj ka rrëfyer më herët se gjëja e parë që Nën Tereza bëri ishte vizita tek varri i së ëmës dhe i së motrës. Sipas tij, për 40 minuta ajo u ngul përpara varreve duke u lutur. Më pas, Nën Tereza ka shkuar edhe te varri i Enver Hoxhës, i cili nuk ishte lejuar me vite që ajo të vinte në Shqipëri. Nën Tereza qëndroi disa momente aty dhe më pas vendosi një tufë me lule pranë fotos së Enver Hoxhës dhe më pas u largua. Shenjtoria shqiptare kishte një energji të pastër dhe tek ajo në asnjë moment nuk mund të gjeje ndjenja inati që mund të burojnë nga padrejtësitë e bëra. Kur e pyetën se si ka mundësi që ti bën kaq shumë vepra të mira, e megjithatë ato janë vetëm një pikë uji në oqean, Nën Tereza u përgjigj. Por pa atë pikë uji, oqeani do të ishte më pak. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.